Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur teleshikues të televizionit 3 si zakonisht do të përcjellni edicionin informativ. Lajme do t'i fillojmë me më të reja që ka ndodhur në vendin tonë. Presidenti Stevo Pendaroski deklaroi se ndryshimi i kushtetutës me qëllim të futjes së bullgarëve në të nuk është gjë e tmeshme dhe se nuk do të destabilizojë shtetin, por siç tha, sipas informatave të tij nuk është arritur shumica e nevojshme në kuvend që këto ndryshime të bëhen. Unë jam i pari për ndryshim të kushtetutës për futjen e bullgarëve në kushtetutë për shkak se nuk mendoj se kjo është gjë e tmeshme dhe se do të destabilizojë Maqedoninë. Përveç maqedonasve kemi edhe pjesë të tjera të popujve, megjithatë nëse nuk i kemi 80 deputetët e nevojshëm, si do t'ju bëjmë, tha Pendaroski në emisionin 24 analizën e TV24. Si pas Pendaroski nga informata qasëse në opinion, si shtot në këto moment, maksimum në të gjithë kombinimet 74 deputet do të votonin qoftë nëse janë të pushtetit ose të opozitës për futje të bullgarëve në kushtetut. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovačevski nga Beogradi foli për investimet në burimet e ripërtërishme të energjisë në vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilët marrin pjesë investitor nga Norvegjia. Republika e Maqedonisë së Veriut, si një vend nga Ballkani Perëndimor që është i kohëzuar drejt prosperitetit dhe zhvillimit, punon intensivisht në sigurimin e stabilitetit dhe pavarësisë energjetike, për të cilat ka miratuar masa dhe modele në afate të shkurtuar dhe afatgjata, por edhe strategji të re për investime në energjinë e gjelbërt, u shpreha ai. Kryeministri Kovačevski theksoi se Maqedonia e Veriut është e fokusuar në sigurimin e stabilitetit energjetik në kushtet e krizës energjetike botërore, për të cilën ekziston një plan afatshkurtër që deri më tani është realizuar me sukses duke aktivizuar të gjithë kapacitetet për prodhime vendore të energjisë elektrike. Republika e Maqedonisë së Veriut është vendi i parë në rajonin e Ballkanit Perëndimor që mirëtoi strategjinë për zhvillimin e sektorit energjetik në vitin 2019, bazuar në shtyllat e marrëveshjes së gjelbër të Bashkimit Evropian. Kryetari i Kuvendit Ala Xhaferi në emisionin Vin-Vin në televizionin Telma theksoi se po vrapon sipas rregullores dhe se kompetencat e tij lidhur me iniciativat për referendum, të cilat i dorëzuan fillimisht VMRO-DPMNE, ndërsa pastaj edhe Majta, ndërsa të cilët janë të lidhura me propozimin francez për heqjen e vetës nga Bullgaria. Pasi që Xhaferi një herë ju përgjigj që liderit të së Majtës Dimitar Abasiev se iniciativa duhet të korrigjohet, ai këtë e bëri dhe sërish të dorëzoi drejt te kuvendi. Absolutikisht nuk taktizoj, po veproj si pasaj që e kanë kompetencë. Juve mund t'ju duket taktizm, tha Xhaferi. Kryetari i kuvendit refuzoi t'i jep përgjigje precize se nëse tashmë i përgjigje dhe nëse e ka refuzuar edhe këtë iniciativë, si ato të VMRO DPMNE-së, duke përsëritur disa herë vetëm se po vepron. Kompania turke për teknologji të lartë Teknopanel do të investoj 20 milion euro për ndërtimin e kapaciteteve për ndërtimin në zonën ekonomike në Shkup në një hapësir prej 54.000 metro katror. Ajo do të prodhoj panele se mbiq në kualitet shumë të lartë. Sot Kryeministri Kovačevski në hapjen e punimeve të këti kapaciteti do të merë pjesë në solemnitetin të këti aktiviteti. Është një kompani shumë e njohur në Turqi, pritjet hapja 120 vendeve të punës dhe brënda 10 viteve një investim prej 150 milion eurosh. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajme do t'i vazhdojmë me aktualitete që kanë të bëjmë me rajonin tonë. Tani më një kohë të gjatë, shtetasi shqiptar sigurojnë derivatet e naftës për automjetet e tyre në Dibër. Si pas informatës që morëm nga ana e pikave të karburantëve që funksionojnë në qytetin tonë, mbi 60% të sasive të derivateve të naftës blehen nga ana e shtetasve shqiptar, të cilët kryesisht jetojnë në viset kufitare. Në bisedën që patëm me pjesë të shtetasve të Shqipërisë, u informuam se derivatet e naftës janë më lirë në vendin tonë dhe kanë kualitet më të lartë. Për shkak të kësaj, çdo ditë në tre pikat e karburantit në Dibër rregullisht ka shtetas shqiptar që marrin derivatet e naftës e më pas kthejnë në Shqipëri.
Shkolla e mesme 28 nëntor i Gardibra sonte në Qendrën për Kulturë do të prezantojë shfaqjen teatrore Mbreti i Lirë. Kjo shfaqje nga William Shakespeare është në regji të Dashamirës Pahiu, ndërsa ndihmës regjisori është Bleta Sela. Aktorë janë nxënësit të kësaj shkolle të mesme. Kjo shfaqje teatrore, e cila është në gjuhën shqipe, është përgatitur rreth 2 muaj, thotë regjisorja, e cila është edhe profesore në shkollën e mesme. Shfaqja do të prezantohet në Qendrën për Kulturë. Dje në të gjithë qytetit e Maqedonisë, ashtu edhe në Dibër, në Qendrën për Kulturë promovua filmi Kajmak i regjisorit të njohur Milcho Manevski. Në marrëveshje me Ministrin për Kulturë, premiera Kajmak do të ketë mundësi të ndiqet nga të gjitha dhuruesit të filmave në përsallat e kinemas të vendit tonë. Sipas producentit, Jane Qortoshev, Kajmak ishte premier botërore në festivalin e Tokios. Më pas, filmi i Manevskit u prezantua edhe në Taiwan dhe ditëve të në vijim pritet që të udhëtojnë edhe në shtetet të tjera. Regjisori Milcho Manevski beson se nga ky film pritet të edhe shumë shpërblime. Në komunën Mavrovë-Rostush me sukses funksionon edhe shoqata për ekologji, zhvillimin e kulturës triton me selinë në Rostush. Kjo shoqat ka realizuar shumë projekte në sferën e ekologjisë. Sipas udhëheqësit të kësaj shoqate gjatë muajve të kaluar, kjo shoqat në sferën e ekologjisë ka realizuar mesierve edhe evidentimin të deponive të egra në 11 fshatra të komunës Mavrovë-Rostush. Kryetari shoqatës Kemil Imetovic thosë në 11 fshatra janë inventuar 22 deponit e egra. Koordinatori i projektit Maslu Majdin potencion se kjo shoqatio qeveritare ka patur edhe punëtori edukative në shkollat të komunës. Në punëtori de facto është biseduar rreth rriqësve të dijes së nxënësve për mbrojtjen e mjedisit jetësor. Nesër në Amfiteatrin e Qendrës për Kulturë në Dibër do të mbahet tribunë me anëtarët dhe simpatizantës të Lidhjes Social-Demokratit të Maqedonisë nga Dibra. Tribuna qytetare fuqishëm dhe me vendim drejt ardhmërisë është në orën 18:00. Në tribunë do të folën nën kryetari i LSDM-s Pero Konstantinov. Mbajtja e kësaj tribune është në kuadër të tribunave qytetare i cila e mban LSDM në të gjithë shtetin. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që këshim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falim dëroj për vëmëndje, ju uroj shikim të këndshëm, bashk, miru pafqim.